Fatel, do na me të thonë diçka. Ko që t'kam? O, zëti madhë. Qere, ko e marë ndjallin e leqmisë. E din që refuzaj me shku ushtarë. S'po vinë kërë në të mira, Fadil. Ko më konë krizë për bukë. Ti. Ky barkë vynë në mursh, diqush. Zemër. Ti që tënë edhe leje. Vesh mos harro që i ki dy fëmijë dhe babën. Dona, no, pas kanë gjithë. Znam te, ota ti Muhameda, znam kom shies, ma dvoje dece imaš. Pogledaj to i odpisuj. Dokle će ovo sve da traje? Mnogo duže nego smo mislili.